Për shëndetje, jena videon e parë me shqiponja crew. Qa kena me po këtë video? Jena te puna këtu në pishinë, kena me kësy në pishinë edhe kena me shku me i provu ushqimet amerikane, pro që jena në Amerikë, ka zoja po me të Jove. Te pishina ka bërë po me te. Pasi të kryna punën, kena me shku me provu Chipotle dhe me jep notën se çfarë ushqimi ka. Dhe kerët amerikanëve qa se këto. Shkujna a gjuhën pushin ka një hera dy. Dhe hiri. Lionel Messi shqiptari joni. Koko, ja huqe, ja i hika se ja huqe. Oh my God! Wow! Qëre buken që kena me ongër qëtash? Vëzime, proteina. Uf, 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 has kosovarës. Si të kryna proteina në pishin direkt. Direkt me pështu gjenot, uf, më falë. Koko. S'pja vlej ka me ble, po. Po me që më gjithë të qeru, deke njerëzit. Kjo është flamuri i Amerikës. Edhe kena pishinën o këtë gjaptë, po. Hajde bro, këce. Hajde, hajde, hajde. Hajde, që nuk cen si shqiptar? O me bar karo. Me bar karo. O ku po barki? Plasi njeri. Plasi njeri. Lujta baba. Jo në që ka kuq barkë. Albania. Albania, eke, eke. Një barkën që ka kuq. Oj, bënë shqiponjën. Ja, këtu është ky shkon duke e pështuar dikën du dek. Ku ja keme pështu dikën njerëz hajt. Mos dek edhe ti, bro. Mos dek, mos dek. Shko ndreshe gojen, qarabeshi i dreshit. Hajde këce. E, që kja ke e mirë, s'ke me bark. E, që kja ke me kry. Bravo, shtoqe. Ja nisi me roshi dhe do me bo gati pishinën që me mshil. Ina të bo gati këtë pishinën, i kena mshil qadrat, ina të ndresh renën, edhe krytëm tash të të me nejt mrena me prit deri në 8. Na thej. Tash e krytëm punën, pe mshilëm pishinën, edhe po nisëm për Chipotle, shkonëm për Chipotle. Edhe që tash ko jena o veni kaprolla, ose trera, ama nuk e di a mundu me gjetë naj kaproll të. Që të ka gjdo dit, po bash tash që jem të bo video. A pe hojna një. Qëre kjo kojt për kaprolla. Po me gjetë, sot ka problem, nuk e di pse s'pas ka. Zakonisht dhe dit po që sajde. Fatkesisht sot nuk pom drena, por po ja tregojnë do video që kena bo dje. Me drena, kështu që shkojna 3, 2, 1. Që gaporja, edhe tash një video e drenit, kina edhe video tjera, Pësheni drera komplet këtu në vendin ku punoj, kjo njoni për tyme, po ka edhe shumë tjerë. Tani pe qesëm video ku jena shku në Chipotle. Sa erdhëm në mallin këtë, që Chipotle, tash kena mi muzë dritë, kena me pi opet, respekt. Erdhëm Chipotle këtu edhe reni sot e dihet, edhe henëm ren, e kena lyp oriz të bardh, na qiti këtë, o të na bo tovën e Chipotles, edhe na ka qitë oriz mëshë, mëshë, mëshë. Tani kena lyp pasol me mish, jo po pasol zi. Këta e kanë pasulin e zi ngjyra ngjyra dhe kena marrë pul djeks, mish pule do më thonë djeks, honey chicken i thonë. Tani na dol te ky tjetri te salladat, kena marrë corn ose kallamëq edhe domatë ose patligjona. I veç i thash anën e kundërt, tani këtu i kena qitë sosën, pak kashkavall edhe sallat, edhe u kry pjesa e Chipotles tavës, o të i mshel edhe tash veç kena mi hongër, tani e bojna edhe një, do më thonë dy copa. Një sens në forcë e kish Amerika se kur pe blejshe një got, po më me bo refill të në kohën 3 litra për një kusht po të nalë kësaj dhe po ta theke që kësën. Qyre këtu të mush. Edhe ka po, veç një keq i ka po ka me mend që pja shtisha. Amo, e shtinëm kapokun, tash e morëm fishtin, edhe e morëm pijen, pija është gati, edhe këtë jena të e qelë, Chipotlen, çfarë menimi ki për Ku? Chipotlen, Ku? kështë pamje të mirë, po ma mirë ish- Terror, terror. Ma, ma mirë ish burrito me morë pejti sa që shtë se ish pak e ronë, edhe ja këna nis me hongër. Çfarë notë ja këshe jep kësoj që e hongre? Ten. S'po di unë e kisha thonë 7 pej 10-ve për shkak se pejt nashta më e mirë, edhe tash ky ka qitë shumë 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 Apo shumë s'u kon djeks. ten, u kon 9 ten. Do më thonë e ki tabasco këqyrë sa shumë i ka qitë kë, e ki tabasco këtë edhe e ka Yes, mënu, a, do më s'është- thonë i ka dhim barku të në rrugës. S'u kon, Edhe s'u kon pas- po ishte. Kësoj na krye kena mush edhe ka një pijet, se pijet folas, ja pipsha Golden Eaglat. Edhe më shumë dhe ka një. Mos keshmëne, edhe e kena marrë këtë se djeksti, e më shumë edhe një se na ka mënu djeksti Sot pak, e ke, katër tam dhe. jo, tri, tri. E katër ta. Jo veç tri ken, Ja, se një se kena bo video. Edhe këtë i na dal jashtë, e kena thirr autobusin, o të thirr autobusin, këtu në Amerikë duhesh me thirr autobusin, vjen të merr. A, Se këtu më na morë që të deri që atje, pi pike sa të pike në bë, edhe ja ka qelë autobusin, të e pi këtu edhe një pije tjetër, se E si te, pesta, ha? je kotra, si te blejnë Jam ka jo. pensa dush, so ka lejnë i matër, këtu janë të datilat, edhe këti pjo kishe qëm, edhe tash i na shku të autobusi, që na ka ndodhë, orë një njeri trosh, dikon ja 500 kila, edhe kur u kthej ke autobusin mojt, e rrëzoj ke gati autobusin, prek autobusi keq. Që se në po ma funny, po s'më isha me bo video kur prek autobusi. Edhe ky vis sa s'ka kuptu kish. Ja, ja, ja. Ama u kon për me keq se si hypi ai, A mos u e çu kena autobusi, u në fakt. Edhe, po shko liri. Edhe jena orë këtë në shtëpi, kështu që këtë pe kyna videon. Kështu që a ki me thonë ai sen? përmend. Sen, bro. Krye ma shpejt. Do, edhe jo kryne ma shpejt, bëne subscribe, i kena 3 subscribe Ideja o mi bo 10 subscribe a Po, mi ma- bojna 10, Jo, kur. që si bojna 10, s'bojna video, Kur mo. se besoj se kena. Edhe subscribe dhe 5 lojka, Pesë lojka, që mo që që të pe kryna video, Respekt. kjo ke video për sot, ku e boni shqipunjen, edhe shimin e videon tjetër, kejt subscribe, like, edhe koment, qëpse ju pëlqen kësi video, tregoni, kena me vazhdu me bo sa më shumë video. Kjo është No. pja jonë edhe shimi videon tjetër.